Për cilën parti je, kallzo drejt. Dihet me babën, me babën në Kosovë. Është qytetar, është i shkolluar, s'është i korruptuar, është i drejtë. Sot është dita botërore e sigurisë Jo, pare me na së ha. shëndetësisë. Po? A keni sigurim shëndetësor? Ja, më çfarë, kush ka sot sigurim shëndetësor, rrallë kush i ka? Për ti nëjë slok, mos e kap më ka mirë, nëjë shpejt, shpejt nëjë. Shpejt. Hajde nëjë, nëjë. Po hajde, hajde. A jeni mirë? Hajde, shpejt, Bukur të ta jemi sy vetëm shtash, pas ju, Kevin. shpejt. Hajde. Ha, jo, shpejt. Hajde, ha, pace. Do më thonë s'keni sigurim shëndetësor. Jo. Se? A je punësu më dikon? Po, jemi punësuar Mos po. kallzo se fill shkon atë kë arë nesër. Jo, po nëse një kohë kemi pagu, një kohë jo me marrëveshje, më varet, qysh pi, se sigurim kur punon një kohë të shkurt, njëri del prap. Edhe sigurime shëndetësore rrallë kush sot ka, veç privat nëse paguajnë. Disa firma kanë është ashtu. Po se po na ngjet gripin. Jo, nuk kena grip, gripi i gazetarëve. A mendon pra ta bëj një pyetje shumë më të thjeshtë. Pse ki dalë sot këtu? Sot kum dal me hec me bon xhiro, për qef, për pikë qefit, në disponim jemi, edhe thash mos po na qarros në i televizion në Ikonodin. Sot jo, po nesër ka qarosje shumë të madhe në Pej. Pej? Po e ka i tjeti kështu? Ja, na, këtu i të Pej, Pej. Apo mendon që po bëhet qeveria, s'po bëhet qeveria? Kismet, kadal kadale. Me cilën parti je, kallzo drejt? Dihet me babën, me babën në Kosovë. Shumica 90%. Albinin! Tri arsye pse duhet me votu Albinin, unë e votoj. Tri arsye? Është qytetar, është i shkolluar, s'është i korruptuar, është i drejtë. Qito i ka. I shkolluar, inteligjent, kuptohet. Do më thonë po bëhet qeveria sipas teje. Kismet, po. Nëse s'bëhet, ki me votu apet vetëm të dosin. Pa tjetër, krejt. Lutfi Haziri ma i forti, mo e në mend. Ja, Lutfia, me LDK-n që në kanë ata përpara, po. I bëjmë Rugova, se Lutfia, ja, Ej. Lutfia, në ti kësi tatuazhat me ti nejsh në fund. Faleminderit. Për Albini marr me krejt ka pak. Me krejt ka pak. Lutin, ja kom nis me bë fushat. Po ti anti-fushat A bën një pyetje shumë të shkurt. Po, po, nale, nale, nale. E ka humorin e zi Kevini, do të ja kuptu. Falem. E, po, vashë, po s'di, s'po më i po më shkon goja në politikë, fill. Po, po dhe po. Politikë. Po s'ki çka X. Natyra jote, natyra jote. S'ki ku i ik, o Se s'ki Kevin. çka X, se O realitet joni Jo, hidhur. marr, s'ki ku ik politikës. Po jo, dhe. S'ki ku ik politikës, për çdo dy ditë mbledhje. Ai që kushtrimi që sho thotë, shku në konvent. S'pi jepen as me hongër, as me pi bile. I kisha thonë qeverisë që kameramanat që përrin aty çdo dy ditë më ja pagu bile ushqimin e pijet. Apo kushtrim? Një pyetje të shkurt. Është shumë shkurt është. Shumë intelektuale, shumë të shkurt, shumë e nevojshme për qytetarët e Kosovës, jo. Një pyetje të shkurt. A keni sigurim shëndetësor? Prej se më shajnë. Më bo nervoz një qytetar. A një pyetje të shkurt? Jo. Qysh po Fal, ndinja mane! e rreziku në shesh, a problem u bo me dalë shesh, është si gazetar. O Lutin, fal Najsan, o Lutin. Jo. Vajza, vajza. Të kom lonë siklet të madh.